Pas dy raundeve të zgjedhjeve lokale të 2025-s në Maqedoninë e Veriut, koalicioni VMRO-DPMNE i kryeministit Kristian Mickoski doli fitues duke siguruar 54 komuna si dhe Shkupin. Në vend të dytë u rendit aleati koalicioni shqiptar Vlen, që fitoi 9 komuna, ndërsa LSDM arriti të marrë 6 komuna. Aleanca Kombëtare për Integrim AKI e udhëhequr nga Ali Ahmeti fitoi 4 komuna në total në të dy raundet, ndërsa Lëvizja ZNAM, Partia Demokratike e Turqve, si dhe Unioni i Romëve fituan nga 1 komunë secila, ndërsa 2 komuna të tjera do të drejtohen nga kandidatë pavarur. Në raundin e dytë që u zhvilluan të dielën e 2 tetorit, u zgjodhën kryetarët e 33 komunave, përfshi edhe Shkupin, ndërsa në raundin e parë më 19 tetor u zgjodhën 44 kryetar komunash. VMRO-DPMNE fitoi 22 komuna në raundin e dytë, Vlen 4 komuna, Bogovin, Dibër, Dollnenin dhe Totovën. AKI mori vetëm 1 komunë, Studeniçan, ndërsa LSDM 3 komuna. Në Struk fitoi kandidati i pavarur me 2 gjyra, ndërsa 1 komunë shkoi tek Unioni i Romëve e 1 tjetër tek Lëvizja ZNAM. Në raundin e parë, VMRO-DPMNE fitoi 33 komuna, Vlen siguroi 5, AKI 3 dhe LSDM 3. Koalicioni Vlen e cilësoi rezultatin e zgjedhjeve si fundin e epokës së Ahmetit dhe fillimin e një vizioni të ri për politikën shqiptare. Sipas Vlen, votuesit shqiptar shprehën qartë vullnetin për ndryshim, duke mbështetur koalicionin në shumicën e komunave me peshë politike. Në 4 komuna, Gustivar, Vrapçisht, Qendër-Zhup dhe Mavrove Rosush, të dielën nuk u zhvilluan votimet për shkak të pjesëmarrjes së ulët në raundin e parë, ndërsa do të ketë procedurë të re zgjedhore brenda 60 ditëve. Në Gostivar censusi nuk u arrit për rreth 20 vota. Në zgjedhjet lokale morën pjesë 22 parti politike, 19 koalicione si dhe 119 kandidat pavarur.